Kërkesat për fuqi punëtore nga bizneset dhe orientimi i qytetit të Vlorës drejt zhvillimit të turizmit kanë ndikuar që shërbimi profesional të zgjeroj gamën e kurseve dhe t'i përshtat ato sipas kërkesave të tregut. Drejtori i qendrës Ergys Alushi shpreh se aktualisht janë hapur 15 kurse formimi profesional. Duke filluar nga mosha 16 vjeç për kurset veçanta që parashikon ligji dhe deri në moshat të mëdha 55-60 vjeç, janë në profesione që kërkohen në treg. Kryesisht sektorit turizmit, dhe ne po japim shumë prioritet me qëllim që të rinjt që vinë në këto kurse të trajnohen e të certifikohen duke qenë të gatshëm për tregun e punës për sezonin e ardhshëm turistik. Instruktori Piro Myrtaj që drejton kursin e hidraulikut vëren se shumë të rinj kanë dëshirë të mësojnë dhe të punojnë në këtë profesion të kërkuar. Kemi gjithmonë më shumë interesat të djemve të rinj, përgjithsisht ata që mbarojnë shkollën e mesme ose kam baruar shkollën e mesme dhe kërkojnë të përmarë një zanat. Një kurs gjatë 90 ditë pune ose 360 orë mësimi. Për shembullin, unë në vit kaloj 2-4 kurse, mesatarisht në 12-13 sipas kërkesave. Në qendrën e formimit profesional, aktualisht janë 472 persona të gjitha moshave që trajnohen në fusha të ndryshme.